Und kam jetzt bis Dekada, was sind wir noch in der Witte, die Punoi Piktur. Und Krimtaria immer sehr viel durch die Witte der Parat, die Limit, die Kultur kam schon recht katamuliert, bis der Wirtsch, als Schuss in der Bosch nicht durch die Familie, sehr viel Krimtaria immer. Prägte, da ist dann nicht, haben Duke Punoir, Duke Krivar. Duke bërë aktivitetet të ndryshme, ekspozita, brënda, jashtë vëndit. Në fakt, kam njohur shumë edhe kam punuar mba shumë piktorve, por ajo që më kalën për Shqipje, ka qenë puna ime me piktorët Niko e Fiqiri Progri nga Korça, por sidomos koha që kam kaluar në detyrën u shtarake, që kam qenë mba së Fatimira Gjivët edhe Guri Madit në shtarbin e përgjithshëm të ushtrisë. Kam mësuar që artisti mund të lindi me talentin, por mund të zhvillohet me punë. Edhe kam mësuar shumë nga ta që me gjithmonë artisti bëhet një tillë vetëm duke punuar. Profesorat e mëdhenjë, Fatmira Xhiu dhe Guri Madhi, kanë qenë mjeshtra në pikturë, por dhe titan të punës. Edhe në fakt ashtu si që mora profesionin, dua ta transmetoj. Edhe këtë punë e kam bërë, edhe po e bëjë vazhdimisht, sepse dua që sa më shumë ata njerëz, ata persona, sidomos ata fëmijë që kanë dëshirë të punojnë, të bëhen artista, sidomos të vazhdojnë, të marrin një uri. Dhe këtë gjë e kam bërë vit pas viti dhe në çdo herë. Jam i kënaqur që këtu në plazh kam rreth 10-12 vjet që punoj në Krimtari, por kam pas fatin e mirë që të shoqërohem edhe nga voglushët, që tani janë rritur edhe janë bërë profesionistë ashtu si dhe unë.